kërkova që ne të punojmë bashkë në disa ide që kemi si qeveri, pjesë e programit tonë tani, për digitalizim të plotë të shërbimeve publike dhe të lidhim më mirë këtë sektor, këtë kompani, me sistemin tonë arsimor, duke fillon nga shtatorin e digitalizimin e 7 shkollave në 7 regione dhe mandej të shohim se si mund të replikojmë ato dhe në shkolla tjera.